si të bëj akordimin midis hadithit që thot kur të vi dikush që e pëlqen një për nga feja dhe morali atëherë martoni atë dhe asaj që pas namazit të istiarës nuk dje miraqë. Kur personi dhe thot fal namaz istihare dhe thot për me marrë një vendim për të martu me ndë një vajza për vajza për të martu me ndë një djallë në këtë rast thot përsërit istihare përsërit njerë, dyjerë, trejë konsultohet me njerës të cilët e njohin personin tjetër apo personin tjetër në fjallë në basë konsultimeve dhe istiharës miret vendimin sepse ndoshta ka mundësi vajza me qenë fetare, me qenë e bukur, e mirë, ama mos me qenë për ti e hajrit. Dhe Allahu ta mundëson që ti, mas istiharës, të kesh mendim negativ ndaj saj. Jo se ajo nuk është fetare, jo se ajo nuk është e bukur, por thjesht nuk është e përshtatshme për ti, dhe është ma hajrit, mu largu, me i thonë, jo, në këtë rast. Ama jo me i thonë, I'm breaking to you. Sikur se të rritë, fali istihare, që me thonë në jam të t'lonë ti, ja. Kjo është dhe me thonë kur na i marmi punë muslimonë që. Apo? E ke jam po familje me familje, e ke po së është person i sjellshëm, i moralshëm, i ndershëm, edhe i ke qumë mësit, që ta është duke jo interesu për njëri tjetërin, ti dhe thotë, dhvjen mendimi se, ndo shto është ma hajrë me ndërprim, edhe qka i thu, jo. Jo me jetë një vjetë, dy vjetë, tre vjetë, e masëri me fali istihara, me marë, a mësë me marë këtë. Kjo është dalaveri, nuk o istihara. Për kështë këti dalojmë se kur falet dhe pse falet istiharja, dhe kur ban e kur nuk ban istihara. Kësi raste, kër e ke marë një vajzë, apo një vajzë, kër e ka marë një djallë, zhak në përgjallë dhe tre vjetë, mësë tre vjetëve, ja bëjmë veç për hajrë, s'ka më istihara këto. Se shpija, bashkë. Wallahu ane. Pak po, ka dzojnë e ma praktikisht, që të më kuptojnë se qka të po du me thonë.